Jemi të hapur edhe më tutje për debat, për informim të opinionit si pjesë e këti debati, pra nga ajo që të jetë e detyrueshme grafa etnike për gjithë qytetarët, ne kemi treguar fleksibilitet që kjo të jetë me kërkesë të qytetarëve, që mos jetë si element diskriminues ndaj qytetarëve të cilët nuk duan që të përcaktojnë përgatësinë e tyre në letër njoftime. Në bazë të rregullorës së parlamentit, ne do të shohim mundësinë që debati për këto amandamente të cilat janë në momente të caktuara absurde, të shkurtohet në maksimum dhe sa më shpejt të ligji të vinë në seancë plenare. In the European Union, the relevant legislation is something called the General Data Protection Regulation. And this prohibits the processing, by processing what is meant transmission or storing, of personal data which reveals ethnic or racial origin, religious or political belief or sexual orientation, or a number of other elements. So that's the standard within the European Union.